Kryetor, faleminderit që kjo orë pasha zëtë me maturin në menë, nuk këmë rëtë për nëjë për leverdhia nëjë zemë, ishtë në mesorë që të këmë tirë të prëtë si korë fenë kjo orë të tërtë, me një herë të allatë këfë, që tashë për fillojna, bëtë digorë të atë keqë aty të këmë ranisë, që re që që të modë në kështë si gjojnë e mala. Si kalli është. Por bërë allatë këfë ta, a për të ngutë të më rëndë, për të sta pola, për kërë të ngutë të të rejsh pola të që reke re dhe për pora, e më rëndë stanin. Qa shto, ka për më rekam e rëndre që ato e më smakruj bëthën e brenonë, që për të gjithë, për të bjeni noti, për të bjeni noti, për të me gjiru brenonë. Të në ditë rëndë të kru bëthën. Gani kape, kape që të jetë. Jo e më së rëndë, jo e më së qëtë jatë, jo e më Qashto, hajde oj, bëdalic, hajde këshën magrimin e, kina mira se kina mirë. Bëdalic, anje, të në ditë rënë atë të një krejë, filet me kryetorë që është mësë me rejë, për këta duhet me rejë shpulla gëjës. Hajde gje kanajt me, aset të mërë, rëve që... Ja, vërte. Të një farë prej shokë kam pëndurë të asyre? A për fillojna? Hajde, 3, 4... Shikues të ndëruar, kudo që jeni, sidomos ju të diasporës, mirëmbrëma. Jeni këtu me Bobën e gazetarisë ulëmtuese, e cilën nuk sillet sikur të gazetor, që e sillen sikur të përdhën në përklina. Pra këtu para jush e kena kryetorin, i cili njëkohësisht është edhe një figurë shumë e njohur për juve brendonin, i cili nuk starahen të pastë përpjet me ngërrzhot, herë pas të herë nat kolekte vet, po kjo është sikur mështjerra e dadës Nietzsche. Shikues të ndërua, pa jo kryetor, a ka mundësi më kallzu mas pore faleminderit që ke ardh, edhe a ka mundësi më ka çush ke mundësi që të bune kryetor brendon? Problem, po nuk është problem kur mendohet thjeshtësisht. Se si është mileti, njashtu është edhe pushteti, a? Zote kryetor, po du me të vetë se një me, kur përfulli me do kryetor, për mduke se kam problemi seksuali. Se kojnë, a disho kjo, qëtash, një me, a disho bo që kjo punë e më? Puna ju në posi kur kërë qëkën të ati kjo punë barë natërë i thua, koni janë algin me majep, a i që i rovësin të thmi, dës diqka, a i të ajep në i viagrë të të me më qofë. Po du me dvjetë që të pytje, në rrugën që keni shtru, so pare ke fitu të personalisht? Po, personal, unë personal i ka marrë afro 1 milion. Jo, bëdi gordi, e këmë rëqani në që rrasët aty. 1 milion. 1 milion? 499.000. 499, e për pëplën? Për poplin, pikësor të lumë të bëthë. Po, dhe të lutëm, popullisht për me mendu, unë jam për me vepru. Bravo. E kom edhe një pytje këtu para zëtër kërëtorë, du me vetë zëtër kërëtorë, zëtër kërëtorë. A kom më nësi ti më në kalëzu kështë këta shumë në për të vestu, a dhe se një me përfullim së parëtu, a dhe përfullim në qilë, a dhe se një me thujnë rështrem të fëllë drejtë. Po du me dvjetë që to për du me ta ditë. A tu të shtipin a gjikos ta, pe përkërurit ta, a këti një të korrëtun, që të pe fillim dhe në fëllë? Të gjithë. Të me thonë, përkërurit... Prej të pari deri të imrambi. Shikus të ndëruar kësoj punë e i thujnë, hojni hojnin së në vjela stybin e dënën. Po du me dvjetë edhe diqka. Ka të zëmë, pse ju për shemëll, a ke parin një që stilët, si kur lëpë të dani martës, një me a ke po, ko e mërnon që stilën si kur gjoja gjallë, që nam nalë edhe rrima për mduket. A, dhe, shko, shko, leja, të leja. Po, aksion. Ani, mës ma përdhë me shumë bërtet. Onë e kumë shtim punë. Gja futë një fenë që bëj pëtë bëj e klaserot në tëkë. Onë e kumë punu, që rinë me, që të piti gjithë ja përshënë për BBC, janë për CNN, sënë për Suedia, gjithë kumë punu në që të pu. Po, du me dvetë edhe qëto. A ka mundësi më më ka të zu, mës vjeni noti, si për ndoket pak për vjeni noti, vishë mës vjeni noti. Pse ju për shemo nuk ndërtën i pishina fusha sportive me aktivizu rininë? Në qytetin ton njeri më të menqur se unë s'ka, pse s'ka? Pse populli më ka votu, populli është i menqur dhe populli voton kryetarin e menqur. Për pyqja ke pishina se egzistojnë. Egzistojnë pishina, ju themun, egzistojnë. Ku për egzistojnë, ma boa, ku për nënja të tjera. Êshtë lumi, lumi drini bardhësht. Po, është lumi aj tjetri, është kjo tjetri, është aj tjetri atje. Janë fushat, arat janë, gjitha janë, a? Soj punë e bjenë, mos që do një gugjave, sot jeni gjollë, se ha momentem këni me po fëtbëllin. E kom edhe një pytje zë të kryetorë për juve, se një me, one, a ti qështë puna e gazetarisë u nëmtu, se puna e gazetarisë u nëmtu, se është gjithë mund të me shtrengu me shfaqit për mas, me shfaqit sa parat, më polla së më hanë, se një me dhe shësia civil është e korruptume. O një thëmë, mërë që këj ministri një me për vjedhë në mëtë, a i shkonë të thëtë, no është mërë shëmë i zëtë, ok, nashtë të vjedhë, pësë mësme vjedhë, për e mërë në nëmë, në me ta pa vjedhë, për du me vjetë dhe qëtë pytje, tenderin për rrugë, so por e ke fitu të personalisht.
270.000 eurot pljota kanë qenë. Palovi që i kryton s'ta kësha rrosh blok që qyra të të kësha qitë. Vishë që i në emisionin temë, sa dur qara veshë këtu. Që, shqe bu si ljupin në rrat. Heq pola më sta njërë, si dojtë me konë dhëtë me pos, pak njëri një fabdi një tjetës. Na me të na vjellë, na me të na vjellë, dhëtë ke gruja të mlonë tha, për du me të lonë tha se vishë të s'pë vjellë. Morë do të më ardh. Shpi vjen morë. Hesh mos më hap sy. Morë do të më tort. Ko jam marrë nonën, nonën s'po vjen morë. Na me tën tëna vjen as kropetën, po ko jam marrë nonën, po ta do të merrem me u gordh dhe sot rrëz sikur çani rëgjë po vite. Që, shikos të ndëruar, ky është emisioni që ky qirroni pe pe unë moj men ku lykje me guxha pe guxhave kryetor, sot bën hajgore, a djen bisht magore të rëkja të adinat kjerën që këna pos, veç e jabesha shtifisht lesha, a i deke të mashtër mua të kërë shëshën të fush, kërë sa dush. Ka që është të përsënde, ju përshëndes të gjithve, si do mas juve që një diaspor, kalofshë shumë mirë shimin e misionin, rresht trem, fal drejt, kalan e mirë. Mos harroni që të me shtina i sen aty për mas, na i sa mos në aleni me qitë për dhe të zezë, të regjisur. Ko e mërë nonën të ko morë pe boglave, që rëtash do të me rosa ty, ka pe paguja ta që për rosin kërë makija që më të tam pajtëve. Qështë? Ka pe mërë mos marje vretë mërë bëthën aty ka pe kryje mirë, që gjërë që gjërë që gjërë, tërë bëdë e gordë të ishë.